Kleti, nuk e marr vesh. O po gatuaj unë fasulet, o fasulet po më çmendin mua, ma hoqën trurin. Ikën dhe shoqet, ha, e, do i apo Mish, pul, zarzavate, zot, o zot, sa opsione që ka. Ja, Opa, kapakun, butonin, nuse vetela, do ma! Hajde, Rita, që të erdhi kjo ditë, hajde, e moj, e. Ndodh një herë në vit. Black Friday vjen me çmimin më të pabesueshëm për tenxheren e shumë kërkuar Multi Cooker Pro. Gatuani me shije në kohë rekord dhe me 16 programe gatimi për receta të panumërta. Telefononi tani dhe do ta bëni tuajën me çmim të papërsëritshëm, plus edhe 11% ulje bonus për pak ditë e përfitoni jo më nga 18.990 lek për vetëm 10.220 lek. Duhet të nxitoni. Delimano prezanton tenxheren që i bën të gjitha. Multi Cooker Pro, elektrike me 16 programe dhe me presion. Është shumë e thjeshtë, do t'ju kursej kohën dhe nuk kërkon shumë mundim. Do të gatuani vakte të shpejta dhe super të shijshme për të gjithë familjen. Përgatisni pulë me perime të shijshme për të gjithë familjen. Brinjë qengji që të lënë pa mend, peshk, perime, supë, oriz, makarona, kek e shumë e shumë gatime të tjera. Gatuan 70% më shpejt, nuk lëshon aroma në ambient, nuk ngjit dhe pastrohet lehtësisht. Me një funksion të ri, Slow Cooker, gatimi ngadaltë, si dhe me programin manual ku ju programoni kohën e gatimit sipas kërkesës. Tani unë të vërtetën të vërtetën jam tek tradicionalja. Me thënë, m'i pëlqej shumë ato që na, na gatuante nëna, gjyshja, po kjo nuk do të thotë që nuk përqafoj këto recetat moderne. Përpiqem bëj të pamundurën, po ti do të vish për shembull një drekë te Rita, të ca kocka, të bëj një xhelatin, të të ndriçoj surratin, të bëj fa fa fa, kur të dalësh, ke qef, gatin ke, vetëm ma thuaj ditën, telefon. Ndodh një herë në vit. Black Friday vjen me çmimin më të pabesueshëm për tenxheren e shumë kërkuar Multi Cooker Pro. Gatuani me shije në kohë rekord dhe me 16 programe gatimi për receta të panumërta. Telefononi tani dhe do ta bëni tuajën me çmim të papërsëritshëm, plus edhe 11% ulje bonus për pak ditë. E përfitoni jo më nga 18990 lekë për vetëm 10220 lekë. Duhet të nxitoni.